Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt 5 kategoritë, relacioni, si përfitohet shtesa 20% për pensionet. Ndryshon skema e pensioneve suplementare, 5 kategoritë që përfitojnë shtesë deri në 20% dhe dokumentet që duhen plotësuar. Nëna 28 vjeçari të vrarë denoncon prokurorin. Duan të lirojnë vrasësin e djalit se nuk gjejnë prova. I dyshuari për krimin e një viti më parë në Tiranë drejt lirimit. Flete ëma e viktimës, timbire vranë për gjakmarje. Atentat të dëbuarit nga Greqia, motra, çmëtha për vrasjen e avokatit grek, vlorë, vritet shoku. Salvador Kaçaj rëfen takimin me Berishën, pse u tërhoqa nga gara si kandidati patozit. Rama, letër të gjashtë Bashës, Partia Demokratike i përgjigjet, ftesat janë hipokrizi. Mandatet shterojnë listat e Partisë Demokratike, ku vendi mbetet me 18 vende bosh. Alba Kokalari, mbese emosin e Kokalarit, fiton në Parlamentin Europian, kundër ekstremistve. Një opinion nga Hamdi Jupe mban titullin Europa doli më e fortë nga zgjedhjet. Nga Fatbart Kadili, Rama bëj diçka. Nga Rigel Slenja, çfarë sjellin për Ballkanin rezultatet e fundit në Bashkimin Evropian. Medalje bronzi, kolegji Hasan Riza Pasha nderohet në Olimpiadën e 36 ballkanike të matematikës. Në brëndësit gazetës Panorama, sot është suplementi i shëndetit. Sëmundjet reumatizmale, si mund të kuptohen për mes dhimbjes, kanë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Rama, dialog pa kushte, Basha, nuk bëjmë hapa pas. Shtyhet proteste e opozitës, kryeministri shkruan letrën e gjashtë. Shterojnë listat Parti Demokratike Lëvizje Socialiste për Integrim. Kuvendi mbyllet me 122 deputet. Rama, qeveria do të vazhdoj të paktën edhe 2 vjet. Vasili, ti kriminalizove Vlorën. Atentati në Vlorë vritet 22 vjeçari. Dyshimi të plagosurit, porosi nga Greqia. Shpëton shënjestra, digjet mjeti atentatit. Vritet Sotiraq Mihili, mbijeton Enomata, ishi dyshuar për grabitjen ku u vra avokati grek. Mësues për Shqiprinë, dokumentet e konkurimit, më 5 qershor s'ka don afati për dosjet, vet deklarim për gjendjen gjyqësore. Ministria e Arsimit, nëse fitoni, mund të aplikoni për punë në portal. Nga Fatos Çoçoli botohet opinioni ditës me titull Zgjedhjet që na afruan Europën e Bashkuar. Nga Ryan Heath, kush janë 12 njerëzit që i shkatruan zgjedhjet e Parlamentit Evropian. Shpenzimet, investigimi i Birn, qeveria, miliona euro shpenzime me kontrata sekrete. 800 medikamente, zbardhet lista e plotë barnave që do të merren pa recetë nga mjeku. Paralajmërimi, Çela i operatorit shpërndarjes energjisë elektrike, do të ndryshojnë 650.000 matës të energjisë elektrike. Votimi në Suedi, Arba Kokalari, kush është shqiptarja që u zgjodh në Parlamentin Evropian. Nga Dashnor Kaloçi botohet dosja me titull Revolta e Qafbarit, kryetari Degës dha urdhër për përdorimin e armëve. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, demagogjia dhe arroganca që po e çon vendin në destabilizim. Një analizë nga diplomati Agim Nesha. Kjo qeveri duhet dorëhequr që në pranverën e 2018-s, kur pas 5 viteve në qeverisje, nuk arriti të siguron të hapjen zyrtare të negociatave me Bashkimin Evropian. Dorëheqja e kryeministit do t'i shërbente të ardhmes së Shqipërisë në Bashkimin Evropian, zgjidhjes së krizës politiko-ekonomike dhe tensioneve sociale. Shpërthen shkrimtari dhe publicisti Kim Mehmeti. Shqipërit tona drejtohen nga politikanë që janë fati i fqinjve dhe fatkeqësia jonë. Kryeministri Rama u ka borë shqiptarve që të thotë të vërtetën, pse është tallur me ta. Presidenti Thaçi vazhdon të luaj me idenë e bashkimit të Kosovës me Shqipërinë. BDI 20 vite vasalizëm dhe partive maqedonase për buz inteligjensën. Ne kemi politikanë që duhen mjekuar dhe jo votuar.
Nga Bashkim Koçi botohet opinioni me titullin Muzina, Hiroshima Shqiptare. Nga Enver Memishaj, kontributi i Ysnil Lepenicës për luftën antifashiste nacional shërbimtare. Eksperti ekonomist Dorian Teliti, Shqipëria në emergjencë, klientelizmi i PPP-ve i partneritetit publik-privat, emigrimi dhe pse Banka e Shqipërisë ka përgjegjësi për paratë e pista. Këshilltari i CDU-s Martin Hense, njerëz të mençur në Partinë Socialiste, mendojnë ndryshe nga lideri i partisë. Vendi pa kushtetut, presidenti i vetmi garant. Letra një të çmenduri, Maupassant, shkrimtari francez më popullor i shekullit të 19, doktori im i dashur, jam në duart tuaja. Politika e ditës, profesor Pascal Milo, kryetari i partisë është Hamzai i Partisë Socialiste. Ardi Krasta, diplomat të keni turp, lista juaj mbetet e gjatë. Fatos Lubonja, letrat janë fasade grisur, shteti pengi mafjas. Invalidve ju cënohet minimumi jetik nga përmbarimi. Letra e pabotuar e Kiço Blushit, emri Dritero Agolli i jep karakter universal dhe të pavarur vlerës intelektuale. Reagon Elona Agolli, të djeshmen e mohojnë ata që i tremben të sotmes. Ministri Arsimit për Arsimin Publik, publikojnë kriteret për aplikimin në portalin mësues për Shqiprin për qarqet Durrës, Lezhë, Fierë dhe Korçë. Lista e dokumenteve dhe afati dorëzimit, rregullat e reja për provimet e maturës 2019. Mozaik dhe aktualitet, inxhinier Mufid Guxholli, 75 vjetori i divizionit të parë sulmues, dëshmorët dhe epopeja e lavdishme luftës antifashiste nacional shlirimtare. Sokol Mati, mirënjohje punës shkencore të profesor Menela Hido. Eridian Leskaj sjell fjalorin për tregtin, dogana dhe transportin. Mjekësi, shenja dhe mjekimi i prodhimit të tepër të tiroides, jakurat për zemrën, prostatën dhe dhimbjet e kokës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha jon, Rama kërcënon Bashën, Berisha, dyqershori flak. Kryeministri në letrën e 6 kërcënoi hapur liderin e opozitës, ndërkohë u përgjigj Selia Blu se ky është provokim luftën nxitës. Kundër përgjigja me ashpër erdhi nga ish kryeministri Berisha, që kërcënoi me kryengritje më 2 qershor, pasi nuk ka zgjidhje tjetër për opozitën. Këshilltari ekonomik i CDU-s Martin Hense, njerëz të mençur në Partinë Socialiste, mendojnë ndryshe nga Edi Rama. Presidenti Ilir Meta, vizit në diocezën e Kosovës, falënderime Papa Franciskut për përkujdesjen ndaj kombit shqiptar. Reagimi, Petrit Vasili, Edi Rama dhe Rilindja kanë dalë përfundimisht jashtë sistemit politik. Një koment nga Kim Mehmeti mban titullin Kemi politikanë që duhen mjekuar dhe jo votuar. Një opinion nga Adi Krasta, Borhard, turp të kesh. Forum, Blendi Fevziu, çdo ditë vones mund të sjellë katastrofën. Fatos Lubonja, letrat e Ramës si biseda ujkut me Delen. Votimet për Parlamentin Europian, Arba Kokalari, shqiptarja e parë në Parlamentin Europian. Hetimet, prokuroria, Arber Çekaj trafikoi i vetëm nga Kolumbia në Shqipëri 613 kg kokainë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha jon. Gazeta Dita, investigimi, kontratat sekrete. Nga Gjergje Rebara vjen një investigimi ku trajtohet qeveria shqiptare ka shtuar ndjeshëm numrin e prokurimeve publike të klasifikuara sekret shtetror, duke ngritur pikpyetje nëse ligji për informacionin e klasifikuar po abuzohet për të shmangur transparencën dhe llogaridhënien, duke sjell kosto shtesë për buxhetin e shtetit. Nga Arbenduka vin vargjet protesta si një ritual, skena dhe prapaskenat e datës 30 qershori. Faksimile, botohen për herë të parë urdhrat për përshkatim të ballit kombëtar. Ekskluzive, deputeti Spartak Braun nxjerr dokumentet që provojnë se si balli kombëtar tentoi luftën civile në Shqipëri gjatë luftës antifashiste nacional shërbimtare. Kriteret, punësimi mësuesve, konkurimi me dy faza, ja pikët e vlerësimit, skema e vlerësimit. Ekskluzive, kujtime të shkrimtarit Kiço Blushi për Dritero Agollin.
Vangjur Ziko, Metapoetika ose Kodi Poetik i Majkomit, janë tituj të faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Fatos Klosi, Jasi Berisha rau socialistët më 28 maj 1996, po tenton sërish të qoj vendin drejt kaosit. A je di se me ngritjen e strukturës posashme antikorupcion ka shumë mëkate për të larë. Zbardhem pra paskenat, të dielën protesta e fundit kombëtare e opozitës, ja çfarë do të ndodhë nëse nuk arrihet marrëveshja. Zbulohet pasuria, ja të ardhurat, llogarit bankare dhe apartamentet e ministrave. Anila Dena je zhytur në kredi, Sharsi dhe Leshaj me makina luksoze. Nuk kanë fund skandalet në Akademinë e Shkencave. 4 antar me mandat në shkelje të ligjit janë mbi 75 vjeç. Apo kërkon opozita pazare për reformën në drejtësi? Rama tjetër letër bashës, ligjet nuk ndryshohen pa konsensusin e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Arta Marku jep alarmin në kuvend, prokurorët kanë braktisur hetimet nga frika e vetingut, amnistohen pushtetarët e korruptuar. Kapitullon Lëvizja Socialiste për Integrim, plotësohen 7 vendet vakante në parlament, jashtë zgjedhjet vendore mund të sjellin fundin e partisë së presidentit. Hynë në fuqi vendimi i qeverisë, ja dokumentet e reja që duhen për të marrë tapinë e tokës si pas ligjit 7501. Reshat Ibrahimi, institucionet në ngërç, duhet ligjiri për artin dhe kulturën. Një komend nga Sevo Tarifa mba në titullin Si i ati dhe i biri, sa keq kur janë harakiri. Nga Fatos Qaqoli, kontroli lartë i shtetit dhe përmirësimi administrimit tatimor. Nga Besi Bekteshi, humbin të mdhenjt, ecin sovranistët dhe populistët, por fiton qendra. Dokumentet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ja si strehimi guerilasve grek, është përsoj përplasjet me Shqipërisë dhe Greqisë. Athina u përgatit për sulm ushtarak, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Shekulli në faqen e parë sjell titujt Skandali me tendret e Byzylykëve, aresti i shtëpiak nuk aplikohet. Humbasi milionat që u hodhën për 3 tendret e Byzylykëve elektronik. Prokuroria dhe gjykatat nuk japin dot dënim me arrest shtëpie. Vlorë, atentat mafioz, vritet 22 vjeçari, plagoset i shumë kërkuari. 3 shqiptare të denja në Parlamentin Evropian. Intervista dhe profilet e Eda Gemit, Arba Kokalarit dhe Alketa Selimaj, vajzat me misionin e integrimit të Shqipërisë. Reagim nga Koço Kokdhima, urime Arba. Gerta Meta, bashkit po abuzojnë me fondet publike në fushat. Raporti, kryetarët e bashkive Kukës, Kavaj, Elbasan dhe Kuqov, shkelje me fondet në funksion të partive. Projekti, stadiume parametrat e UEFA-s në qytetin e Fierit. Loni Papuqiu do të ndërtohet fal investimit Bashki Federat, Duka, takime Kokëdhimën dhe Subashin. Tokat e zëna, 870 pronar përfitojnë kompensim. Lista re e pronarve që përfitojnë nga vendimi për tokat e zëna nga ndërtimet informale. Përfituesit në Berat, Fier, Shkodër, Lezhë, Vlorë dhe Tiranë. Udhëzimi, rregullat që do të ndiqen për provimet e maturës shtetërore, janë tituj të faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, kriza politike, ditët vendimtare, zgjidhje apo kaos? Ditët e hedhshme të vendit, dialog me marrëveshje politike apo tension deri në ditët e fundit? Zgjedhjet parlamentare në Bashkimin Evropian largojnë gjithnjë më shumë faktori ndërkombëtar për të paraqitur si gjithnjë si palë tretë që paqëton politikën tonë në momente të vështira. Zërat se kanë nisur negociatat mes palëve dhe kartat e fundit për të mos shkuar në krizë të plotë. Ngërsh është cikli i karikaturave nga Bujar Kapexhiu, për cilje administrative, suksese në jetë. Një opinion nga Gentian Gaba mba në titullin Zoti President, erdi koa ta shpërndani këtë parlament. Qeveria kontraktoi miliona euro shpenzime me kontrata sekrete. Investigimi, Qeveria Shqiptare ka shtuar prokurimet publike të klasifikuara sekret shtetror. Pikpyetje se ligji për informacionin e klasifikuar po shmang transparencë për buxhetin e shtetit.
Europarlamentarja Arba Kokalari do të luftojë për zgjerimin e Bashkimit Evropian me Ballkanin. Fitoria Arba Kokalarit për në Parlamentin Evropian nxiti reagime pozitive në Shqipëri dhe u përshëndet nga opozita e djathtë. Deklarata e saj do të lobojë për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Zgjedhje apo votime? Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miraton fletët e votimit, kandidatët e Partisë Socialiste pa konkurrent. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka miratuar fletën e votimit për 8 bashki të mëdha në vend. Në 4, Partia Socialiste do ketë përballë emrat e Bindjes Demokratike. Në 4 të tjerat, fleta e votimit do ketë vetëm emrin e kandidatit të Partisë Socialiste. Një shtet shqiptar, Thaçi, parlamentet të nxjerrin deklarata për bashkim. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka deklaruar se po krijohen dhe rrethana të reja, të cilat sipas tij ofrojnë bashkimin e Kosovës dhe Shqipërisë si zgjidhjen më të mirë. Nga Ndriçim Kulla botohet komenti për korrësia dhe morali, një konstante e rilindas vetan. Nga Katja Adler, cilat ishin tendencat, ja si t'i lexojmë zgjedhjet europiane. Albanologu Hans Joachim Langsh, i magjepsuri nga poezia shqipe, është një artikull nga Fadil Gashi. Në brendësit gazetës Mapo, sot është suplementi ekonomi, politikat fiskale, normat tatimore dhe pabarazia në shpërndarjen e të ardhurave kombëtare. Para lajmërimet, taksa acaron raportet Kosovë-Serbi, priten masa edhe më të ashpra, janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt intervist me deputetin dhe nënkryetarin e kuvendit Myslim Murizi për spordhjakët dhe gangot që duan shtyrjen e zgjedhjeve. Lëvizja Socialiste për Integrimi lutet zyrtarisht presidentit Ilir Meta. Zgjedhje duan shtyrë, anullo dekretin dhe cakto një datë tjetër. Arta Marku, 700 CD përgjime për dosjet 339 dhe 184. Ironia e deputetit, ja pas keni kaluar Kino Studios që nga viti 28 me filmat që ka bërë. Nga Merobaze bëtojt editoriali me titull Partia Demokratike dhe sikleti nga zgjedhjet europiane. Nga Artura Jazi, kur mësohesh ta hash turpin me bukë. Nga Kristo Mërtiri, përmeti i mirësis dhe shekullori Malishovit Visho Emini. Vrasja në Vlorë, si po eliminohen shqiptarët që ekzekutuan avokatin grek. Një qeveri sekrete në burg do marrë drejtimin sa të vdesë Enver Hoxha. Si përshkrueshin tre drejtuesit e Akademisë së Shkencave nga Komiteti Qendror i Partisë Punës Shqipërisë. Alex Buda Dembel nuk shkruan. Kol Popa po fut marksizmin në kimi. Luan Omari u demoralizua kur i pushkatuan baban. Antena brenda familjes, Jari delegon gazin për përgjigjen e letrës e 6, nuk e bëth të përballesh me mua, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Standard, Fleta Adi Krasta, moderatori mbi diplomatët e huaj, kthesa që ambasadori Borhard bëri e turpshme, janë shmëria e lu dhe vlahutin solën qeverisje të devijuar. Mbese Mësine Kokalarit, Arba Kokalari, shqiptarja e parë eurodeputete, model suksesi dhe përfaqësim dinjitoz. Në Kosovë, Radio Vatikani johon vizitës së Metës, presidenti i vëmendshëm ndaj komuniteteve fetare. Nga Kim Mehmeti botohet artikulli kryeministri i Shqipërisë i deleguar i mafjes leniniste dhe enveriste që kontrollon vendin. Nata e kadrit dhe 1 qershori, opozita e bashkuar ndryshon datën e protestës kombëtare, më 2 qershor para kryeministrisë. Një opinion nga Ndriçim Mehmeti mban titullin 2 gjisht kartë madhëri për hallet e popullit tënë. Nga Flutura Aqka, si kur Arba të shihte se si është katandisur shteti. Nga Nebil Qika, Arba, mbesa e Mësines. Këshilltari i CDU-s Hense, presidenti ka dhënë vetes imazhin e një patrioti të vërtet kushtetues. Murizi, sfidoni ish Kino Studion, Vlora me krimi më të lartë, Marku, dosje 339 dhe 184 kanë mbi 700 CD. Alarmi avokates së popullit, raporti familjeve më të varfra, po ju merret ndihma ekonomike, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale, liberalët vizatojnë bashkimin Europian BNR.
Kjo është titulli i një artikulli nga Suadela Balliu. Populistët morën Francën dhe Italinë. Parti tradicionale pësuan në rënje, ndërsa liberalet si forcë tretë u shndruan në kingmakers të kontinentit. Si do tjetë mazhoranca e re e Parlamentit Europian dhe si do të reformoj Macron politikën e bashkimit Europian? Editorialin sotë më shkruar nga Ervis Iliaze, mban titullin Liberalët, forca racionale e Parlamentit Europian. Rama Bashës, letra e fundit për dialog. I përgjigjet Gazmend Bardhi, letër hipokrite dhe hilacake, vijon beteja për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Nga Stefan Pinguli botohet komenti zgjedhje pa parime demokratike dhe akademike. Nga Spartak Ngjela, opinioni kush është gjykatës i kse kohë vjedhjesh në Shqipëri. U e talumni 10 vite më pas, 10 vite pas diplomimit të brezit të parë, shënoj një numër i madhë historisht suksesi. Faqja e fundit është rubrika që sjell artikullin Arba Kokalari, ëndra politike e Musines në Parlamentin Europian, janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, Partizani, trashi drejt kampionëve të Bullgarisë, ekskluzive, klubi i Ludogorets ka gati ofertën zyrtare për blerjen e mbrojtësit të kuqë. Gjici kunjë Ramës, të shojmë nëse kaloni një tur në Champions. Sulmusi anglez Michael Ngo, mesaj Tiranës, ja e vërtete e fotos me Hasanin. Hallaci, presidenti Tiranës ndërhyrë në formacion. Apeli ish kapitenit Sina, mjaft blet lojtarë në internet. Vllaznia, Cana i konfirmohet në stol. Trajneri do drejtoj Shkodranë dhe sezonin tjetër, zbulohet plani i klubit. Mbrojtësi Veliu, titullin e meriton të flamurtari. Grumbullimi, Skënderbeu bën plane me Europën, rinis më 11 qershor. Sulmi Kuqezi, Bala i mbetet pa ekip, dilema edhe për Sadikun. Një opinion nga Gëzim Sinemati mban titullin Pyetje pa sinqert. Vorbullën e solli Zotit Duka apo e gjeti mes nesh? Lajmi vonë, Milan i largon Gattuso dhe Leonardo. Zonja e vjetër, Dembele dhe Chiesa, Juventus i zjarr nga krahët. Revolucioni, nisin të ri Contes, zbardhet lista e blerjeve. Champions, Klopp presion Tottenhamit, e treta e vërteta. Spanjë, surprizon Barça, Allegri kandidat për stolin. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar.